Investimi më i rëndësishëm është tek njeriu që ke pranë anash dhe mbrapa teje në skuadrën e biznesit tënd. Kjo është thirrja e kryeministrit Edi Rama për Sipërmarsit, ndërsa ka nisur takimet për të diskutuar për skemën e re të pensioneve dhe deklarimeve reale të pagave në sektorin privat. Duam të bëjmë këtë gjë dhe ky është momenti për t'i thënë dhe tjerëve, o shiko, kjo është gjëja që ne do bëjmë, duhet ta bëjmë, do ta bëjmë, por të gjithë duhet t'japin kontribut, sepse pensionet nuk janë si taksat. Nisma që do të pasojnë këtë synim, kryeministri i diskutoi me një biznesmen në podcastin Flasim, nga ku paralajmëroi përfshirjen e inteligjencës artificiale për fiskalizimin. Me gjithë çka kemi bërë me fiskalizimin, me gjithë çka bëjmë me inteligjencën artificiale në fiskalizim, besoj që do kemi shumë më të lehtë, sepse nuk duam nga ana tjetër të rëndojmë biznesin me kontrole. Rama tha se nga 2013 deri më sot janë futur në skemën e sigurimeve shoqërore mbi 300.000 punonjës që punonin në të zezë. Nga 2013 deri më sot kemi nxjerr nga zeza dhe kemi formalizuar dhe kemi futur në skemën e sigurimeve shoqërore 300.000. Kështu që është shumë, domethënë se por ka shumë akoma që duhet bërë. Skemën e re të pensioneve, kryeministri dhe përfaqësuesit e lartë të qeverisë po e diskutojnë me pensionistët në të gjithë vendin.